Kush po e financon devijimin e hetimit për vrasjen e Liridona Ademaj? Eksperti ka dhënë disa dëshmi ditën e sotme dhe ka folur për sa i përket mendimit të tij në lidhje me çështjen e cila ka marrë përmasa goxha gjigande për t'u komentuar në lidhje me të gjithë të drejtat dhe të vërtetat. Sipas meje, ka thënë juristi, kjo ngjarje po devijohet për faktin e vetëm se po mundohet të dilet nga pista në pistë pa treguar motivet, arsyet e vërteta, dhe duke munduar gjithashtu për të fshehur gjithë vërtetën. Kjo është ajo që unë mendoj, sepse kjo çështje e kishte autorin aty që në fillim, dhe do të ishte zbardhur shumë shpejt. Por nuk e di se nga kush po financohet devijimi i këtij hetimi mbi vrasjen e një të pafajshme, nënës së dy fëmijëve 30 vjeçares Liridona Ademaj. Shpresoj shumë që kjo të arritë të zbardhet sa më shpejt, por kam dyshimin më të madh se kjo do të ndodhë shumë shpejt. Por besoj dhe shpresoj si qytetar i Kosovës që çdo gjë të shkojë aty ku duhet për familjarët e Liridona Ademaj dhe personat përgjegjës të marrin përgjegjësitë e tyre.